ndërsa Bashkimi Evropian kërkon prova konkrete për luftën ndaj korrupsionit, shifrat për ndëshkimin e fenomenit në Shqipëri janë të ulta. Rezultatet më të fundit janë bërë publike në një studim të Komitetit Shqiptar të Helsinkit, i cili ka vënë në fokus rastet e gjykuara për shpërdorim të detyrës dhe korrupsionit në administratën publike. Të dhënat e këtij studimi tregojnë se në 5 vjet gjatë periudhës 2007-2012 numri i punonjësve të marrë të pandehur është gjithsej 232, por fajtor për shpërdorim detyre janë shpallur vetëm 144 prej tyre. Kjo do të thotë se në kryeqytet, ku përqendrohet edhe pjesa më e madhe e administratës shtetërore, gjykata e rreth gjyqësor Tiranë ndëshkon në një vit rreth 30 punonjës. Por përtej numrit modest të dënuarve, studimi tregon se edhe të ndëshkuarit në përgjithësi janë favorizuar përmes penalizimeve me gjob ose dënime alternative, të cilat janë më të mëdha se ato me burg. Në Kodin Penal Shqiptar, të dy fenomenet konsiderohen si krim dhe dënohen, por problemet lidhen me zbatimin e ligjit kur bëhet fjalë për ndarjen mes tyre, shpërdorin detyre dhe korrupsion. Eksperti në çështjet penale Ismet Elezi shpjegon diferencat. Për korrupsionin është karakteristike që në punë si shtetit, funksionari publik e kërkon, i premton se do t'i kryej diçka dhe mi dhenë se ja jep atë për të kryer një veprim në favor të tia, lidhur me detyren, por gjithmonë jo në kundërshtim me ligjin, po që e ka brenda kompetencave të tia, kurse në shpërdorimin e detyres, a i vepron në kundërshtim me ligjin. Për profesor Elezin, të dy shkelit ligjore nuk duhet i bashkangjite njëra tjetrës, por të gjykohen si pas neneve përkatse. Kur shpërdoron detyren dhe merë edhe rushfet, atëherë dënohet për të dy krimet, shpërdorim të detyres dhe korrupsion pasiv. Shpërdorimi detyres në kodin penal konsiderohet si krim dhe dënohet deri në 7 vjet burg, ndërsa korrupsioni apo ndryshe mitmarrja shkojnë edhe deri në 10 vjet.